pra nga dhjata e vjetër 16 libri dit i mbretërve di mbretërve pra 16 edhe njerë pra di mbretërve 16 kapitulli 16 nga fillimi pra në vitin e 17 të Pekjahut birit e Remalihaut filloi të mbretëroj Ashazi biri i Jonathanit mbreti Judës kur filloi të mbretëroj Ashazi ishte 20 vjeç dhe qëndroi në fron 16 vjet në Jeruzalem ai nuk bëri atë që është e drejtë në sytë e Zotit perëndisë e tij ashtu siç kishte bërë Davidi atë i tij por ndoqi rrugën e mbretërve të Izraelit dhe bëri madje të kaloi në përzjar dhe të birin si mbas riteve të neverishme të kombeve që Zoti i kishte dëbuar nga para bive të Izraelit. Përveç kësa i bënd të flejimi dhe dite të mjam në vendet e larta në kodrat dhe poshtë drurve që gjelbëronin. Atere Restini, mbret i Siris dhe Pehaku, bir i Remehahut, dolën për të luftuar kundër Jeruzalemit, rrethuan ati Ashazin, por nuk arritën ta mundin. Në atë kohë, Retsini, mbret i Siris, ripushtoi Elathin dhe përzuri Judenjt dhe nga Elathi kështu sirët in në Elath dhe kanë mbetur atje deri më ditën e sotshme. Ashazi i dërgoi lajmëtar ti Glach Piserit mbretit të Asirve për t'i bërë, për t'i thënë, unë jam shërbëtori i birit ytë, dil dhe më çliro nga duart e mbretit të Siris dhe mbretit të Izraelit që janë ngritur kundër meje. Ashazi mori pastaj argjendin dhe arin që ndodhi në shtëpinë e Zotit dhe në thesarin e palatin mbretëror dhe ju adërgoj si dhurat mbretit të Asiris. Atëherë mbretit Asiris e dëgjoj pasi mbreti Asiris doli kundër Damaskut, e pushtoj dhe internoj banorët e ti në Kir dhe vrau Retsinin. Atere mbreti Ashaz shkoj në Damask për të takuar Tigath Peleserin, mbreti në Asiz pasi pa altarin që ishte në Damask. Mbreti Ashaz dërgoj priftin Uria, vizatimin dhe modelin e altarit dhe të gjitha allësit për të ndërtimin e ti. Kështu prifti Uria ndërkoj një altar si mbas e porosive që mbreti Ashaz i kishte dërguar nga Damasku. Prifti Uria e ndërtoj para se mbreti Ashaz të kthej nga Damasku. Kur u kthej nga Damasku, mbreti pa altarin, pastaj mbreti ju afru altarit dhe ofroj flijime mbi të. Pastaj dogi mbi holokaustin e ti dhe ofertën e ti ushqimore, derdi libacionin e ti dhe spërkati mbi altarin gjakun e flijimeve të ti të falemderimit. Sa për altarin prej bronzi që ishte për balë Zotit, e hoqi nga vendi ti për balë të tempullit midis altarit dhe shtëpisë Zotit dhe vendosi në veri të altarit. Pastaj mbreti Ashaz urdhëroi priftin Uria dhe i tha, bëj që të timoset mbi altar holokaust i madh i mëngjezit dhe baltimi ushqimor i mbrëmjes holokausti i mbretit dhe baltimi ti ushqimor holokaustet e tër popullit në vendin e libacionet e ti dhe do të spërkat mbi to tër gjakun e holokausteve dhe tër gjakun e flijimeve sa për altarin prej bronzi do të mere mun me të. Kështu prifti Uria bëri tër ato që mbeti mbreti Ashaz i kishe urdhruar. Mbreti Ashaz hoqi të gjithashtu panelet dhe qeret dhe të enët e vogla, hoqi detin nga demat prej bronzi dhe e mbanin që e mbani dhe vendosi mbi një disheme prej gurësh.
Verschlag den Brettit der Assyris, Ajochi, Portikun, Esastunes, και κύστην τερτούαρ νε τέμπουλιν, δε γαστοπία ζώτητ όγι γιδαστού, ήριε νε άσμε τον μπρέτ. Πας τα πιέσα τιέτερ ε μπαμαβε τε κρύερα αγκασάζι, ανούκουστ βάλ σκρούα νε λίμπριν ε κρονίκας βε δε τον μπρέτ βε τε Ιούδες, κριστού ασάζιν ε ζούρι γιούμι με εν τε τί, δε ο βαρός μετά νεκητέτην ε Δαβίδιτ, Në vend të ti mbretëroj biri Ezekia. Amin. Ahaz, emri ti që do të thot pushtet, i pushtetshëm, sepse lindi në një familje që zbatonin në të gjitha gjërat dëshirën e Perëndisë. Dhe gjyshi i ti, Ahazit, edhe biri ti dhe të gjithë familja ti ishin, do me thënë, shumë besnik. Ezekia, pra. Por Ahazi, Ahazi, pra, që si që shkruhet në liber, që të thuhet i pushtetshëm, që ta kuptojmë këtë që do thotë, banor që ka pushtet, do me thënë. Në dhjetën e re do thot gjersa të përmbushet ai që ka tani, ai që ka pushtet pra. Pra një njeri i lindur në një shtëpi të bekuar me pushtet nga Perëndia, nga Zoti. Dhe mund të llogarisë njëri, pra imagjinoni që ky njeri të lavdëroj Perëndin edhe të përullet para Perëndis. Por nga një në mënirë shumë të çuditshme, ki njeri pa çka se ishte 20 vjeç kur mbretëroj, dhe vitet e para të ti edhe të atit të fund të atit të ti, bashk mbretëroj bashk me atin e ti. Dhe kur ishte 20 vjeç ki mbretëroj, zbatoj jo të drejtat para Perëndis, ashtu si Davidi mbreti, por përkundrazi dhe me një mënyrë shumë të çuditshme eci në rrugët e mbretëve të Izraelit, në vend të ecë në rrugët e të gjithëfuqishmit Perëndi. Dhe kështu kaloi dhe birin e tij nga zjarri, ashtu siç bënin dhe kombet sipas dëshirave të kombeve, të cilat Zoti i largoi përpara birëve të Izraelit. Por Perëndia dashuron, dhe Perëndia dërgon Isain, profetin, pra Isaia, sepse në atë kohë që jetonte Ahazi, pra, ishte profet dhe në komplet pushtet, me një shërbes të frimit të shenjtë që kishte Isain, profetin Isaia. Dhe daloi Isaia, profeti Isaia, pra largimin e Ahazit dhe fillimin e dobësis të popullit të Judës, që ishte si përfundim i largimit pastaj. Dhe largimi ka direkt përfundim që të vinë dobësi të madhe njeriu, që nuk është dobësi para Perëndis që të duket për i fuqishëm Perëndia, por është dobësia e largimit, ashtu siç dhe Perëndia largohet prej tyre pastaj. Por Perëndia thërret Isain kur shikon që Oresin, mbreti i Siris, që dhe Fekah, biri i mbretit të Izraelit, luftuan dhe u ngjiten në Jeruzalim që të luftojnë atë. Por Perëndia nuk e braktisi as shafin dhe Ahazin, por dhe nuk i la që të mundeshin. Dhe tani ndërin Isaia, profeti pra, me fjalë profetike. Ndërkohë që dëgjohet që vendosën në vazhdimësi Oresin, mbreti i Sirisë, dhe Fekah, mbreti i të luftonin
dhe të shkatrojnë përfundimisht Jeruzalemin dhe Judën. Dhe do t'i arrinin qëllimin. Por Perëndia dërgon profetin Isaia, i cili thotë shko, takosh Ahazin, dhe t'i thuash, ki kujdes, të qëndrosh i qetë, mos u trëmb, mos je shpirt pakt nga këta që do të vinë kundër teje, dhe fjala është, arsia është, koka e Sirisë është Damasku, dhe koka e Damaskut është Resin. Koka e 10 fiseve të Izraelit është Samaria, dhe koka e Samaris është Fekah. Por, koka e Judës është Jeruzalemi, dhe koka e Jeruzalemit është Perëndia. Mos u trëmb pra, mos je me shpirt vogël. Ktheu tek Zoti, ki është Zoti tënd. Në qoftë se beson atë të cilën të tmeroj kur dëgjova që vin kundër teje, atë të di pra, Sirian dhe Izraelitët nuk do të bëjnë gjë. Ashtu si ishte erën e parë dështuan, tani do të shkatrohen, në qoftë se beson. Por në qoftë se nuk beson, atëhere, me gjithë sigurinë, nuk do të mbështetet dëshira tënde. Dhe të ndihmoj që të besosh, thot Isaia, me fjalën profetike, thot Perëndia, kërko shenja para Perëndis, Perëndis tënd, o në thellësi, o në lartësi, çfarë të duash. Dhe unë në vendin që do kërkosh shenjë, unë do ta bëj, do të ndihmoj brenda në largimin tënd që të besosh dhe të kthesh mbrapsht. Por zemra e Ahazit ishte e prishur. Dhe me në mënyrë diplomatike pa besimi, përgjigjet Perëndis duke thënë, nuk kërkoj, po besoj, sepse në qoftë se kërkoj, do ngacmoj Zotin Perëndim tim. Do të guxoja të thoshja që ishte një përgjigje sakt, paçka se më sakt është të bindesh, të bindet njeriu tek Perëndia. Do me thënë çfarë duhet të bëj, të kërkoj shenja, që t'i japi Perëndia sigurin, që është me të, që të kthehet dhe të kthehet. Por përgjigja ti ishte, në qovë se i sinqert nuk është i keq, por në qovë se është me mbrapshtësit në zemrës në ti, është e keqe. Nuk do kërkoj, sepse nuk duat të ngacmoj Zotin Perëndin tim. Dhe Isaia ngul këmbë duke thënë, pse e thua këtë gjë? Gjë vogël është që të rëndohet me pabesin tënde tek njerëzit, dhe nuk mjafton që të rëndohet dhe Perëndia me mos besimin tënde. Do me thënë mos besimi e një njeriu pra, krijon probleme në ambientin e tyre, umbet prezenca e Perëndis, por krijon problem dhe tek Perëndia dhe lidhja Perëndis me njerëzit, në lidhjen e Perëndis me njerëzit. Shumë serioze, vëllezër të dashur, mos besimi ose besimi pakët, që të kuptojmë se sa serioze është, kujtoni që kur me besim Simeon biri Kefajt Pietri, Kefaj Pietri pra, kur pa Jezu Krishtin të eci mbi det, mbi dalg, thot urdhërom këtë vide unë të eci mbi det, do me thënë kërkoj shenja, këtë sigurohet që nuk është fantazm, sepse të gjithë u trembën dhe thamë, është fantazm, thamë. Dhe Pietri tha,
në qovë se nuk je fantazëm, urdhërom këtesi dhe unë, mbi dalgë. E tha, ajde. Dhe zbriti dhe eci. Do me thënë, u përgjik Perëndia në shenjën që kërkoi Pietri. Por fatkeqësisht për Pietrin, u ktheu fytyrën e tij dhe kjo është gabimi i njerëzve që krijon një pabesim ata. Pushoj së par fytyrën e Zotit, pushoj së shpesuarit e Zotit, pushoj së ecuri drejt Zotit, duke par ose fytyrat e tjera, ose a i pa erën që ishte fuqishme dhe filloj të zhytej. Por Zotit tha, këto fjallë që janë shumë serioze. Pse ngurove o besimpakët? Shikoni pra kur njeriu umbet besimin ose umbet besimin pak dhe umbet pak besimin kur pushon se keni i kujdeshëm në fytyrën e Jezu Krishtit, në lidhjen e ti me Zotin, në shpresën e ti me Zotin. Atëherë është njeri dhe si njeri është i dobët dhe si i dobët është besimpakët. Dhe kur besimpakët, si besimpakët, mbitet, zhytet. Dhe Zoti e kapi sigurisht dhe vendosi përsëri në vark dhe vazhdoi udhëtimin e tij shumë thjesht. Dhe tek Luka thot, direkt arritën Matan. Pa ecur, pra, arritën direkt Matan. Kështu pra, shkëthemi tek fazë, një njeri që zemrë e ti ishte larguar nga Perëndia, që Perëndia me Isain, profetin Isaia, do me thënë, dhe me fjallën profetike, i jep rastin, mundësin, që si në jep dhe ne sot, dhe ne në jepet mundësia sot të dëgjojmë dhe të kuptojmë fjallën e Perëndis. Biblia thot, besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi nga fjallën e Perëndis, por duhet të dim që kur ungjilli Jezu Krishti sjell fjalën dëgjim, do me thënë, kjo nën kupton, kupton. A i që flet gjuhë të panjohura, flet drejt Perëndis, sepse asnjëri nuk e dëgjon atë. Çdo thot kjo, asnjëri nuk e kupton çfarë thot. Pra, kur ne studiojmë Dhjatën e Re, por dhe Dhjatën e Vjetër, fjala dëgjoj nuk është që dëgjon vetëm e vesh, por është kush i vepër para Perëndis dëgjon por nuk shikon ose dëgjon dhe nuk kupton. Kështu pra, dëgjoj Ahazi zërin e frymës së shenjtë nga Isaia profeti, por nuk e kuptoi. Nuk i dha kujdesin e veçant. Ashtu se përsëris, besimi vjen duke dëgjuar, fjalën e Perëndis. Do me thënë dëgjoj fjalën e Perëndis e kuptojim dhe shtohet besimi jon. Ki dëgjoj fjalën e Perëndis, nuk e besoj shumë, pra nuk veproj. Dhe nga këte e tutje, duke tani do të shfaqet më, ecja ti dhe përfundimi i pabesisë të ti, që është i dhe mësimi jonë, sot është mesazh jonë. Çfarë i tha pra Zoti, mos ju trëmb, nuk mund të bëjnë asgjë, sepse koka e tyre është janë njerëzit, kurse koka e Judës është vetë Perëndia. Dhe këtë kuptosh dhe këtë besosh që asë një gjë nuk mund të bëjnë, kërkoj një shenjë. Dhe ka njohum zemrën e njeriut, në qovë se ishtin zemrën brapsh pabesimi, ose me të vërtet u përull dhe pranoj fjallën Perëndis dhe tha, nuk do të ngacmoj Zotin në shkelje sigurisht, por nuk u bindë zërin e Zotit, u largua. Dhe atëre ndodhi diçka, jo shumë serioze, por diçka që e ngacmoi.
thot Bibla, në atë kohë, në atë kohë Resini mbreti i Siris ripushtoi Elathin dhe përzuri Judenjt nga Elathi dhe kanë mbetur atje deri më ditën e sotshme. Pra u bë diçka, një fitore vogël e sirianëve, por e ngacmoi Akazin. Dhe kur them e ngacmoi, do të thot që e zhduki komplet çdo mbështetje dhe besim në fjalën e Isaisë, në fjalën e Perëndisë. Dhe tani më kërkon të gjej ndihmë të gatshme. Ndërkohë që ne dim që ndihma e gatshme jona është një Jezu Krishti, biri Perëndisë të gjallë. Kur njeriu, çdo secili nga ne, kthehet për ndihëm në çfarëdo njeri tjetër, u mbet automatikisht komplet ndihmën e Zotit të fuqive. Nuk mundet të kërkosh ndihmë nga njeriu dhe nga Perëndia njëkohësisht, ose nga njerëzit, ose nga Jezu Krishti do të kërkosh ndihmën. Dhe çdo thot kjo, nuk mund të kesh dy zotrinj. Nuk bëhet të kesh dy zotrinj. Ose njërin Jezu Krishtin do ta urresh dhe tjetrin do ta dashurosh, ose njërin Jezu Krishtin do ta dashurosh dhe tjetrin do ta largosh. Nuk mund të shërbesh në dy zotrinj. Ahazi vendosi pra të kërkoj ndihmë nga mbreti i Asirisë, nga mbreti i Asirisë. Me të vërtet ishte një forcë shumë e madhe mbreti i Asirisë. Nuk mendoj se sa me ga forcë të madhe ka fjale Perëndisë dhe Zotë i gjithë fuqive. Por duke parë, jo nga përmjet besimit, por në përmjet shikimit, tha që ai që me të vërtet që mund të ndihmoj, është mbret i Asirisë. Dhe vendosi t'i arrijë tek mbreti i Sirisë duke i dhënë dhurata. Dhe kjo e largoi komplet nga besimi tek Perëndia. U humbi, jo u bë besim pakt, por humbi komplet besimin dhe misteri është që unë bëj gjithë besimin e ti, sepse shpresoj të kënjeri. Dërgoj dhurata, dërgoj arë qëfar kishte dhe tha, me përullje, në vënd të përullet të këpërëndia, përullet njerëzve, tha me përullje, shërbëtori tënd jam, biri tënd jam, sa mirë ishte që këto fjalë t'ja thoshte Zotit. Sa bukur është që t'i afrojmë i Perëndisë dhe t'i themi jemi shërbëtorit tënd, jemi bijtë tu dhe pranojmë Krishtin. Jam shërbëtorit tënd se më shlirove nga mëkati dhe unë punoj për ty. Shërbëtori jam, biri tënd jam, ndihmum, i thot. Ndihmum nga Sirianët dhe nga Izraelitët që janë ngritur kundër meje. Dhe mbreti i Asirisë mori dhurata dhe pse mos ta ndihmonte, shumë e thjesht ishte për atë, forcë kishte. Arriti në Damask, vrau dhe Rasimin dhe arriti qëllimin e tij kafazi komplet, sepse u mbështet tek mbreti i Asirisë. I përsosur suksesi i Ahazit. Por i përsosur dështimi i tij në lidhje me Perëndin. Mund të arrijë qëllimin njeriu me ndihmë njerëzore, por në moment po, por në përfundim është katastrofë. Sepse njeriu ka frymë, mendon,
planifikon vendos jarin qëllimit. Por në qoftë se Perëndia nuk është me të, nuk mund të bëj asgjë. Ajo që ka rëndësi është shpreson tek Perëndia. Nuk do të dalësh jashtë kur. Çdo një që beson tek ai nuk do të ngelet jashtë. Dhe kështu shkoi në Damask, takoi atë mbretin e Asiris, pa dhe pa e tha që ki është altarin, papa altarin, dhe tha ki është Perëndia që nuk do të afrohem unë. Dërgoj dhe një mesaj me një priv që kishte, urin, që s'kishte as një lidhje nga një anë priv, për nga në tjetër s'kishte lidhje me Perëndin, ndërtoj faltorin ashtu si qishte nga Sirianët, shkatroj enët dhe të gjithë ato që Perëndia kishte edhe në urdhër për tempullin, la vetëm një faltore prej bronzi e të pjen, të shkon të pjesit e Perëndin, në qofse kishte gjera të mangëta, sa gjera të çuditshme, që të pjet zot, të pjesit Zotin, jo të kërkojnë ndihëm, jo të të thrasi emrin e ti, të Krishtit, dhe thoshim sot. Do me thënë, qarë mendoj se ishte Zoti magjistar? Magjistar, medium, ndërkohë që Jezu Krishti ishte Zoti i zotërve dhe mbreti i mbretërve. Po është e mundur që të bëjtë tilë gabim? Është e mundur që të bëjmë ne të tilë gabime? Dhe përgjigja është në shumë gjëra kemi faj. Pse? Sepse zemra jonë është gjithmonë gënjeshtare. Prandaj çfarë na thot Zoti? Kini kujdes, rini zgjuar dhe lutuni, sepse në qoftë se nuk kini kujdes, nuk rini zgjuar dhe nuk luteni, direkt ju do të bini në tundim. Direkt nuk shpëtoni, do bini në tundim. Ajo që i ruan, që të mos të fukizohet djalli që ngacmon gjithë botën, dhe po është e mundur edhe të zgjedhurit, është ki kujdes, çfarë thua, çfarë bën, ku shkon. Rizgjuar, çfarë dëgjon, çfarë shikon, si sillesh. Këto janë di bazat. Dhe treta, kjo është dhe lutja. Po di karakteristikat bazë të njeriu, kjo është çfarë thua, çfarë bën dhe ku shkon. Çfarë vendos? Dhe dita bazë është kush të ngacmon. Çfarë dëgjon, çfarë shikon? Kush është shokeria tënde? Këto janë të dia gjërat bazë që njeriu drejtohet Zoti i drejtojt njeriut. Shiko kujdes çfarë bën, rizgjuar kusht të ngacmon. Dhe këtë janë këtë të dia me të vërtet në dëshirin e Perëndis, shko në vëndin të në të lutjes dhe lutu. Kërko ndihmë nga Perëndia, kërko fjalën e ti, kërko zërin e ti. Besonë të, shpresonë të, dashuroja të, dhe atëherë ai do të jetë me të vërtet për ty një ndihëm e gatshme. Nuk do të lëshoj, nuk do të braktisi në çdo ditë je në fund të shekujve. Ta them përsëri ashtu siç më tha Perëndia. Do që të mos të lëshoj, mos të braktis në çdo ditë je në fund të shekujt. Atëherë nuk dua asgjë tjetër, i them Zotit, mos ik nga mua, thot Zoti. Ki kujdes, rizgjuar dhe lutu. Dhe unë atë ere nuk do të lëshoj, nuk do të braktis në gjithë ditët e jetës tënde. Në qofse do të mos të lëshoj kur Perëndia, Krishti, mos të braktisi kur dje në ditët në fund të shekujve, ki kujdes çfarë bën, çfarë thua,
ku shkon, do me thënë, qarë vendos në rrugët e tua, ki kujdes. Dhe rizgjuar, do me thënë, ki kujdes këshillat e Zotit. Kusht e ngacmon, qarë dëgjon, qarë shikon? Shikon Facebook, Instagram, qfar shikon, qfar dëgjon? Me kë bën shëkeri? Mos umb rrugën tënde dhe përmbush ato karakteristikat bazë në vendin tënd të lutjes. Më ndihmo o Zot që të jem gjithmonë në kujdesshëm dhe i zgjuar. Jo i zgjuar, zgjuar. Pare të pare dëgjova këtë lutje, të mos të më lëshosh dhe mos të më braktisësh në gjithë ditët dje në fund të shekujt. Më ndihmo, Zot, të lutem, më ndihmo që të jem gjithmonë i kujdesshëm. Në ato që them, në ato që të bëj dhe në ato që atje ku shkoj. Dhe më ndihmo që të jem gjithmonë në shpejtësi, në zgjuarsi, në të jem zgjuar. Mos të më ngacmoj ato që shikoj dhe të shikoj se çfarë, të kujdesem për ato që shikoj. Shikoj të keqen, largohem, shikoj të mirë, afrohem. Kë dëgjon, kë si dëgjon? Më ndihmo Zot, Perëndia im, të lutem, që të jem i kujdesshëm dhe të rizgjuar në prezencën tënde, me qëllim që të jem i sigurt tani më që ty nuk do të më lëshosh. Nuk do më braktisësh në gjithë ditët e jetës time gjenë në fund të shekujve. Por në qoftë se unë nuk jam i kujdesshëm, nuk jam zgjuar, e sigurta është dhe ti do të më lëshosh dhe do të më braktisësh. Pse? Sepse unë të lash dhe unë të braktisa. Perëndia të na ruaj, vëllezër të dashur, as besimpakët mos të jemi, as dyshim mos të kemi. As mos të dimëndje, mos të jemi me dimëndje. As njerëz duhet jetë njeriu me dimëndje. Çfarë do që të bëjmë, në qoftë se bëjmë me dyshim, nuk kalojmë gjë. Duhet të jemi të vendosur, të patundur, duke njohur që Perëndia do të jetë me ne. Të vendosur, të patundur. Dhe në qoftë se do ta gjejmë tani nëpërmjet fjalës së Perëndisë, të gjonish, falemderojmë Perëndis që vëllezër të dashur, bëuni të patundur, të vendosur, duke të përuar në veprin e Perëndis, ndërko që njihni që ai mundimi juaj nuk është i kotë në Zotin, por ka për si përfundim bekimin. Amin.